drejtën, në këto momente është parashikuar që ky objekt të rrafshohet I gjithë ditën e sotme, apo punat do të vazhdojë edhe përgjatë ditës së nesërme dhe në vim? Arsen, nuk e di, a je akoma drejt për së drejti në linjë telefonike? Atëherë, për momentin, gazetarin Arsen Rusta nuk e kam në linjë telefonike, ndërkohë që do të tentoj her pasere pra të lidhem me të. Jemi pra me pamjet e shpërthimit të kompleksit 8-4, sa pëndoj që pak më parë, edhe pamjet e realizuara nga përballë këtij objekti, marra pra nga bregu I detit. Ndërkohë që këto janë dhe pamjet e pas shpërthimit, ku tashmë kanë ngelur edhe rreth 4 apo 5 kate nga ky objekt, I cili ka dhe një vendosje prej rreth 25 gradësh. Arsen, nuk e di në më dëgjon në këto momente? Po, Arvin. Arsen, pra, vazhdojnë pra punimet duke ndërhyrë në kolonat ansore për shembje në objektit. Është planifikuar që ky objekt të rrafshohet totalisht gjatë ditës sotme, apo do të vazhdojnë punimet edhe nesër? Është një operacion I cili do të vazhdoj, konfirmoj për deri në rënimin total të këti objekti, por nëse sa kohë do duhet apo jo, do të varet nga kushtet teknike që do të paraqes kjo shëmbje, pasi dhe vetë drejtuesit të këti operacioni I cili duhet them drejtohet nga inuk uniformat blu, por dhe punëtorët gjenier të dëmtimeve me matrapik dhe eskavator, nuk e kanë një përgjigje,